Materiale ka të bolshme, disa për tyre na i dha. Zoti Lalla, mbrëmjen e dieshme, do të ftojmë me njerë pa umbur ko redaktorin e Syri Televizion, sigurisht të Departamentit Informacionit, zotin Julian Hoxha, gjithashtu edhe një nga penalistët më të njohur në vëndin ton, zotin Sajmir Visha. Mirë mëngjes të dyve, mirë se erdhët. Për shëndetit të dyve, knajtësi që u kemi. Mirë mëngjes. Atëherë është një pyetje që do ta rimarr nga fjalia e Flavios, materiale ka që ishte edhe le të themi fjalia pak a shumë përmbyllëse e intervistës Adriatic Ladhës me Çim Pekën. E para duhet të kërkoj një koment të përgjithshëm në lidhje me deklaratat por dhe akuzat që bëri ish prokurori i përgjithshëm, po ndërkohë materiale ka, ato janë të bollshme. A mund të jetë kjo një intervistë të cilën zoti Lalla e jep ndërsa pret vendimin e formës së prerë të shkallës së dytë, ai tashmë është dënuar me 2 vite burg për fshehje të pasurisë. E fillojmë me Julianin e më pas me Sajmirin. Atë doi po, patjetër që mendoj se zoti Lalla është në kohën e dur për t'i thënë për t'i bërë këto deklarata, pasi pret ashtu siç e thatë ju vendimin e shkallës së dytë apelit dhe normalisht në le ta themi në një gjumë më të thjeshtë për qytetarët që nuk ka çfarë humb më dhe ai si gjithë të tjerët në kushtet të tilla do duhet të vetë mbrohet dhe të shprehet disa gjëra që ai di shumë mirë sepse ka qenë një nga drejtuesit më të rëndësishëm të institucioneve të shtetit shqiptar për disa vite radhasi dhe sigurisht që gjatë periudhës që ai ka drejtuar prokurorinë e përgjithshme ka pasur le të themi bilance jo të këqija në një farë mënyrë për institucionin, pasi siç e dimë të gjithë në kohën e Adriatic Lallës, pavarësisht ligjit të dekriminalizimit, pati le të themi një furtunë për sa i përket pikpamjes së pastrimit politikës nga njerëz të dekriminalizuar që gjithë e dimë se si përfunduan parlamentin shqiptar në zgjedhjet e 2013-s apo dhe më vonë. Pra, në një farë mënyrë, Adriatic Lalla është një person shumë i rëndësishëm, jo më kotë është cilësuar si një nga peshqit e mëdhenj, nga ata peshq të cilët për ironit fatit të shpesh ja kërkon dhe ishë ambasadori lush që t'i arreston dhe t'i vinde para drejtësisë, por që deklarata e ti dje na të regoj shumë se çfarë kam pasur, ose se çfarë kam bërë ambasadorët dhe gjatë kohës që ata kanë qënë në Shqipëri dhe çfarë ndikimi dhe presioni kanë ushtruar tek institucionet e drejtësisë. Zoti Vishaj? Unë e dëgjova të intervistën, por mendoj që koha kur ka drejtuar zoti Lalla prokurorin, ka qenë një prokurori e centralizuar dhe jo si kjo prokurori sot, që e cila varet nga një pushtet qeverisë, që është qillimtari i prokurorisë. Prokuroria nuk vepron mbi bazën e informacioneve, ose fakteve të mbledhura në zyrën e tij. Prokuroria, si në kohën e Lallës dhe në çdo lloj kohe, vepron mbi bazën e provave. Dhe nëse ka prova, është momenti më i mirë që jo vetëm zoti Lalla, por gjithkusht që ka të bëjë me cënimin e rendit, me vepra penale të ndryshme, me vepra për korrupsionin të cilat mundi disponojnë, por ne nuk mund të lozim sot që kemi informacione. Informacione janë vetëm organe lizbatuese si shiku e tjera, por jo organi prokurorisë. Organi prokurorisë që të vërtetoj një fakt, qoftë korrupsion të niveleve të larta, sepse qytetarët janë të interesuar për korrupsion në niveleve të larta, dhe jo i korrupsion që sot me 5.000 lek apo 50.000 lek, duhet i bëj publike dhe jo në një moment që i prekën interesat e ti personale. Ja, kuptoj. Doja të bëja ndërhyrje këtu, sepse është ironike në fakt. Ajo që thotë zoti Vishaj, ndoshta është e vërtet sa i përket pikpamjes juridike, po në aspektin publik ka një perceptim tjetër, përderisa ne sot po shohim që Departamenti Amerikan i Shtetit e pranon zyrtarisht që po jep tituj non grata në bazë informacioneve që merë nga media dhe nga opinioni publik në Shqipëri, si mund mos themi që nuk janë të rëndësishme informacionet që ka ish kryeprokurori, njeriu më i rëndësishëm i institucionit drejtësisë në një nga periudhat kyçe të le të themi të zhvillimit të Shqipërisë. Gjithë një moment që do doja të ndaloja sigurisht gjatë intervistës është jo vetëm ndërhyrjet e ndryshme të ambasadorëve tuaj për çështje politike, siç ishte arrestimi i kryeministrit asaj kohe Sali Berisha, ish kryeministrit, por çështja është kë momenti i Bankers Petroleum, që është sigurisht një çështje e diskutuar e denoncuar dhe më herët në media, por çuditërisht e mbyllur. Nga perceptimi juaj, zoti Vishaj, a kemi të bëjmë me një nga ato rastet ku presioni ndaj
një zyrtarit lartë në detyrë, si që ishte kërëpërgori përgjithshëm, ishte shumë, shumë i fort. Dhe sigurisht interesat e qytetarëve shqiptarë lehtësisht të cënueshme. Jemi ende në kohë që të gjitha faktet të cilat përbëjnë vepër penale, ashtu siç janë të njohura nga ana e ish prokurorit të përgjithshëm, duhet të kallëzohen pranë organit procedues në mënyrë që mos ngjelen vetëm thjesht një informacion, dhe aq më tepër kur ka kaluar një shkallë të parë gjykimi, ish prokurori i përgjithshëm të vazhdojë të mbrohet duke sulmuar të tjerë. Jo, këtu ne do të gabojmë. Ka qenë koha kur prokuroria ose urdhri i prokurorit më të lartë ka qenë i zbatueshëm për prokurorin më të vogël, që do të thotë askush nuk e ka ndaluar zotin Lalla që ta frenojë ndëryrjen e faktorit të uoj, apo t'i jap urdhër e varësve të tyre për të filluar ndjekje penale. Ndryshe është sot, kur me reformën në drejtësi, prokurorit i është dhënë një pavarësi si në fazën e hetimit dhe fazën e gjykimit, dhe roli i prokurorit të përgjithshëm sot është krejt administrativ. Pra është një administrator i prokurorisë. Më falni, vetëm një pyetje këtu ju lutem, po në vazhdim të logjikës tuaj, për ta bërë pak për ta çuar argumentin ndoshta në grotesk. Ju po thoni që e kishte më të lehtë Adriatic Lalla të arrestonte ambasadorin amerikan në Tiranë sesa një prokurori e sotme? Nuk ka lidhje ambasadori amerikan apo çdo lloj politikan ndërkombëtar. Po, nëse e kemi, nëse e marrim mirë qenë informacionin që na dha zoti Lalla. Në qovë se do ketë pasur inicia, sepse ne kemi dëgjuar erë pasere që në qovë se unë do të flasë, unë kam në dorë që të ndryshoj fatet politike. Po, e gjohë me Sajmir Tahiri. Janë, është një historie vjetër kjo, do me thënë shantazhe është të pashpreura. Sot, kur vetë zoti Lalla është në i moment, më indisë shkallës parë që kam përfunduar dhe gjykimit në apel të spakut, duhet që aji të fitoj kredibilitetin e tij duke kallëzuar, sepse kësaj shoqërie i vjen mirë të kallëzohet për fakte që janë fakte kriminale, qoftë të bëra nga kryeministri, qoftë nga president Republike, apo qoftë nga diplomat të huaj, qoftë nga amerikana apo angleza, çfarë do qofshin. I ka pasur të gjitha mundësitë dhe është ende kohë, sepse radhë parë nuk është më prokurori i përgjithshëm, por edhe një qytetar dhe çdo qytetar në bazë të kodit procedurës penale ka të drejtë të bëjë kallëzim në mënyrë që të iniciohet një ndjekje penale duke quar përpara përgjegjësi, pse jo, dhe një ambasador, një kryeminist, mos të kemi frikë. Nëse ne duam të flasim për një rend kushtetues, pasi kemi shumë, dhe zoti Lalla e di shumë mirë që kemi shumë persona të cilat për 1 kg hashash apo për 100 gram hashash sot janë dënuar nga 10 nga 20 vite burgim. Zoti Vishaj, një pyetje në fakt e dyfisht për paksa profesionale. Çfarë duhet të ndodhë me deklaratat ose pas deklaratave, akuzat zotit Lalla, dje me këto deklaratat në prokuroria apo organet e tjera, si mund t'i perceptojnë, si mund t'i marrin, a mund ngrihet në një akuzë, mund krijohet në një, mund të çelët në një hetim e para dhe e dyta. Duke qenë se ato që zoti Lalla tregoi i ka ndodhur gjatë periudhës kur ai ka qenë në detyrë, çfarë ka penguar zotin Lalla që në atë moment të vepronte ligjërisht ndaj le të themi ndaj asaj që i ka ndodhur, qoftë me Vllautinin, qoftë edhe me të tjerët? Unë për një gjë jap të drejtë zoti Lalla dhe kushdo, sepse që nga vitin 1990 dhe sot, pavarësisht se jemi në kuadër të reformës së drejtësi, ne ende nuk e kemi shkëputur politikën nga pushteti gjyqësor, aq më tepër nga organi prokurorisë. Të gjithë drejtuesit e prokurorisë mbas vitit 1990, të gjithë janë larguar në mënyrë demonstrative nga politika nëpërmjet të vendimarrjes në Kuvendin e Shqipërisë. Pra, kush ka pasur pushtetin legislativ, gjën e parë ka luftuar prokurorin e përgjithshëm. Çka do të thotë që dhe prokurori i përgjithshëm në brenda kohës ose mandatit që ka ushtruar veprimtarinë e tij, ka qenë gjithmonë në tryshin e politikës. Nuk kemi pasur një vendimarrje juridike, por gjithmonë kam bisotruar politika mbi organin proceduesës, mbi prokurorin. Prandaj zoti Lalla me të drejtë mund të ketë pasur tryshni, sepse në radhë parë ka qenë qytetar aq më tepër që vinte nga institucion që ishte inspektorati i kontrollit pasurive të palueshme, sepse nuk është dosidoj, ka qenë një person të cilët ka pasur disa role drejtues në institucione kushtetuese. Por, që të veshët në institucione kushtetuese, normal, që nuk është meritokraci. Pa tjetër duhet përfaqësosh programin e një force politike dhe të jesh pjesë e saj ose pjesë e saj loje. Mendoj që duke i shërbyer një force politike, dëmton dhe interesat e Shqipërisë. Asnjë nuk kemi vonë, madje edhe prokuroria e përgjithshme sot, mbi bazën e këtyre inicie mund të fillojë kryesisht procedimi penal. Nuk është atë që zoti Lalla doli në një
emision, përmendi disa ndërhyrje të palishme që kanë bërë autoritetet të ambasadave, dhe kjo të kalohesh, mendoj që edhe prokurori i përgjithshëm apo SPAK-u ka vend, sepse subjektit që prek Zoti Lalla në intervistën e tij janë subjekte të posaçëm dhe janë brenda rrjetit të kompetencave vlendore të prokurisë së posaçme. A është ky teksti, a është ky testi final për të dy këto pyetje? Për të kuptuar nëse kemi tani më një drejtësi të pavarur apo realisht të kapur, siç e pam në fakt mëngjesin e sotëm me disa nga mediat në vend, sipas deklaratave të Lallës, nëse do të niset ndonjë hetim kryesisht apo jo, Zoti Hoxha i pare më pas dhe vishem. Ate, unë do doja të ndalesh a pak më herë, sigurisht që unë e shoh shumë shqetësuese deklaratën e Zotit Lalla për sa i përket, le të themi, ndërhyrje si kanë pasur autoritetet e huaja në një institucion siç është prokuroria e përgjithshme. Okej, unë mund ta kuptoj në një farë mënyre, le të themi, atë patronazhimin që ambasadorët i bëjnë politikës në Shqipëri. Ne jemi mësuar të shohim publikisht anësinë e ambasadorëve, dhe kjo nuk është le të themi e turshme, ta thuash që ambasadorët në një farë mënyre janë kthyer tashmë në le të themi në një mburoj të disa përfaqësuesve politik në vendin tonë për shkak apo për hir të interesave të vendeve që ata përfaqësojnë. Mirë po, është e pakuptueshme që një ambasador që përfaqëson në fund fundit një union siç është Bashkimi Evropian dhe ndoshta nuk e ka miratimin e gjitha shteteve të BE-s që të ketë tagrin ose t'i japi vetes tagrin dhe të shkojë të ndërhyjë tek një institucion hetues siç është prokurori i përgjithshëm i një vendi sovran dhe të pavarur. Pra, kjo është një deklaratë, le të themi, që duhet sot të zgjonte gjithë qytetarët shqiptarë dhe t'i vinte përballë një pyetje: ore, çfarë po ndodh këtu? Kush është Bashkimi Evropian fund fundit që mund të shkojë dhe t'i thotë ambasadorit të një vendi që aspiron të bëhet pjesë e BE-s që arresto kryeministrin, ish kryeministrin e vendit tënd pa pasur prova? Pra, këtu fillon... Një, për është çështje prove, është çështje kompetence. Prova apo jo? Deklarata e ambasadorit pra latë kuptohet që arrestoje pa prova. Pra, mere, vendose për para bankës të akuzuarve me qëllim që ne t'japim negociatat. Do më thënë, është si letemi në një gjumë më të thjesht, pra shkëmbim mall me mall, pra që ne po t'japim diçka me këmbim të diçka e. Pa, mund të funksionoj këshu demokracia, a e ka ndërtuar Europa, apo shtetet europiane këshu demokracinë? Jo, padyshim që jo. Të gjithë ata që e njohin historinë e Europës e dinë shumë mirë se çfarë sakrificash kanë kaluar këto vende për të ndërtuar demokracinë. Dhe do doja të përmendja një element. Në kohën që Romana Vlautin i kërkonte Adriatik Lallës të arrestonte ish-kryeministrin Berisha pa prova, ishte nën hetim në shtetin kroat, në shtetin e origjinës së saj për fshehje të pasurisë për njëtën akuzë që sot Adriatik Lalla do duhet ndoshta pra në shkallën e fundit të vuajë dënimin. Pra, ish këshilltarja e presidentit kroat që përfaqësonte një union të tërë 300 ca milion qytetarë europian në Shqipëri, hetoi për fshehje pasurie, për le të themi, domethënë ishte absurde që ky personazh vinte dhe i kërkonte, le të themi, një autoriteti të një vendi tjetër të arrestonte, të bënte një veprim pa prova, ndërkohë që vetë ishte nën akuzë. Pra, e kuptoni se në çfarë niveli dhe në çfarë situate ka qenë Shqipëria e para disa vitesh kur përgatitej reforma ndërtësi që ne sot dhe shumë shqiptarë sigurisht që kanë të njëjtin mendim me mua që kjo reformë e ka zhbërë drejtësinë nga thelbi i saj dhe sot është drejt një rrëshqitje të madhe, pra drejt një kapje të madhe dhe që është e frikshme ta mendosh se në çfarë nivelesh po përfundon. Zoti Vishaj? Jo, nuk pajtoj me mendimin e paraforcit, sepse nuk mund të flasim kurse si ne për një zhbërje të sistemi drejtësisë, por ne po flasim për një qasje të drejtësisë me normat dhe respektimin e kushtetutës. Mua m'vjen keq në lidhje me atë çfarë ne kemi parë për para fillimit të reformës, para vitit 2016, kur të gjithë ishëm të një mendimi që kjo drejtësia kishte shitur aq tepër sa duhet vetëm të shëmbesh nga themelet dhe muret. Është momenti, ka qenë momenti ku drejtësia biesh vetëm me para. Pra, qytetari edhe... E gjithë drejtësia, po thoni? Edhe një. Më falni, ju po thoni, e gjithë drejtësia biesh me para dhe aktualisht drejtësia që kemi është e pa bleshme me para. Kute, mentaliteti shqiptarit edhe të gjithë traktorve ishte që gjithë zgjidhe me para. Sot, unë po ju them,
Edhe pse nuk jemi në ditët më të mira, po ka filluar kjo erë re të ndihet. Ku e shihni këtë konkretisht? Ne si publik nuk e perceptojmë. Ku e shihni ju konkretisht këtë gjë? E para njerë kemi gjyqtar me integritet të lartë profesional. Si ajo Elbasanit. Kush e garanton, zoti Visha, e garanton? I arritu pagat 3 deri 4.000 euro. Një gjyqtar. Falë zoti Visha, po asnjë nga gjyqtarët që janë aktualisht nuk ka hyrë tani në sistem, janë gjithë. Gjithë ata që janë tani janë që kanë qenë. Apo jo? Ata që mbeten, të lutem, ata që kanë qenë, ata që mbeten është një dallim shumë i madh. Zoti Vishaj, sa gjyqtarë prokurorë që nuk e kanë merituar të ikin nga vettingu, kanë ikur pa të drejtë dhe ju e dini shumë mirë sepse keni pasur kolegë në zyrat e institucioneve. S'ka problem, s'ka problem, zoti Hoxha, ta dëgjojmë argumentin e zotit Vishaj, është i lirë ta thotë. Prej 3 muajsh që na ka filluar gjykata e lartë me gjyqtar të rinj. Na kanë sjellë një koncept të rinj në vendimarrje. Që nga mënyrë njoftimit, paraqitjes palëve deri në mënyrën e dëgjimit. Kemi pasur një gjyqtar, një gjykatë të lartë, e cila rëshqiti në drejtim tërësisht të punë, ku për një fakt jetë 100 vendime të ndryshëm. Pra na krijonte praktika dhe precedent shumë të rrezikshëm në lidhje me një qëndrim. Kurse aktualisht kemi me të vërtetë jo që shpërcuar numri, sepse kriteret janë shumë të ashpra, po kemi një gjykatë të lartë funksionale, kemi gjykatë kushtetuese funksionale, por së shpeti do të kemi dhe apelet dhe shkallën e parë funksionale. Por ne nuk mund të jemi pesimist. Është e vështirë që me 3 vjet, 4 vjet që të arrim atë drejtsinë e kulluar, është shumë e vështirë, sepse ashtu siç po diskutojmë për Llallën që ka pasur presione nga politika dhe ndërkombëtare dhe këta nuk janë të qetë sot, sepse dikush ka kaluar i stresuar vettingun. Se nuk janë të qetë. Vetëm ka vettingu, zoti Vishaj. Pra qetësia e një gjyqtari në vendimarrje sot nuk është në nivelin e duhur. Një gjyqtar duhet të jetë shumë i qetë në bazë të bindjes së brëshme për të dhënë një vendim, por ai nga një ran ka 100 dosje sepse është rritur dosje, sasia e dosjeve ka humbur cilësi, nuk mund ta lexojë, nga ana tjetër bret për dokumenta për të paraqitur për vështirësinë e tij, për pronat e lishme, palishme, çfarë ka ai përpara KPK-s. Pra nuk kemi në një situatë normale, por ajo që unë e them me siguri, është minimizuar korrupsioni. Është minimizuar korrupsioni. Kjo duhet folur. Nuk mund t'i themi tani që të gjithë gjykatësit janë në një kategori. Jo, kemi gjyqtar profesionist, kemi gjyqtar shumë të ndershëm, atë që ne mund të themi që në qoftë se dihet gjyqtari shikonte nga duar sepse merrte 600.000 lekë apo 800.000 lekë, sot ka 3.000.000, 4.000.000 lekë për rrugë dhe të marrësh në Shqipëri 3.000, 4.000 dollarë është luks. Do të thotë që ti sot bëj punën. A ka ndryrje politika? Në çdo kohë jemi shumë larg, ne ta shkëpusim. A pra atë që po luftojmë të gjithë të shkëpusim politikën nga gjyqësori. Ne akoma nuk e dimë që pa një pushtet gjyqësor nuk ka shtet. Dhe kjo është ajo që ne duhet ta mbrojmë dhe të denoncojmë të gjitha rastet sa herë mund të ketë ndëryrje, që nga kryeministri, presidenti i Republikës, deputet, ministër, drejtori policisë. Po ja, për shembull, jemi përpara një rasti ku dikush i denoncon këto dhe ne po themi pse s'e ka bërë më herët. Meqëra fjala zoti Hoxhaj dhe gjithashtu edhe ju zoti Vishaj, e kemi parë disa herë të përsëritur këtë rastin e denoncimeve të tilla, mbaj mend Sajmir Tahirin që çonte mesazhe të koduara, por ndoshta të gjitha ata rastet, kemi parë dhe zotin Fatmir Xhafaj që çonte mesazhe të koduara, kërcënuese gjithashtu. Mos ndoshta edhe zoti Llalla duhet të kishte bërë këto deklarime apo kërcënime para vendimit të shkallës parë, ndoshta do të kishin bënë me një burr të padënuar tani? Hoxha i parë? Unë dua të them që në fakt e vërtet është ajo që thoni ju që ka një lloj stepje ku vjen puna tek personazhe të tillë për t'u deklaruar më herët dhe ndoshta disa vendime duhet të jenë në kohën e durë. Pra mendoj se zoti Llalla ka pasur mundësinë që ta bënte më herët të njëjtën gjë, pavarësisht presionit, pavarësisht një procesi, le të themi që ai në një farë mënyrë e quante një proces të montuar ashtu si procesi që u bë teatrit të tij në kohën e ish diktaturës komuniste ku u dënua si agent i CIA-s. Ashtu e quajti dhe zoti Llalla mbrëm. Por për te i kësaj, ajo që unë shof dhe që normalisht nuk jam shumë dakord me zotin Visha, është që sot drejtësia në perceptimin e qytetarëve nuk është në atë pritshmëri që duhet të ishte. Ne kemi 5 vjet që zvarritemi në për, le themi, dhe presim institucionet e drejtësisë të krijohen, kemi institucionet drejtësie të kompromentuara që në gjenezën e tyre, për nga mënyra se si kanë kaluar vettingun disa gjyqtarë apo prokurorë, kemi institucionet drejtësie
drejtësie që janë delegjitimuar me vendime që ato kanë dhënë për çështje shumë të rëndësishme, duke filluar që nga SPAK, i cili duhet të ishte institucioni më i rëndësishëm sot për sa i përket besueshmërisë, ose le të themi, gjithë reforma ndërtësie u bë për hir të SPAK në një farë mënyre. Sot SPAK është një institucion i cili lë shumë ngre shumë pikë pyetje me vendimet e tij ose me mosveprimet e tij për çështje të rëndësishme. Kemi kaluar 2 vite të rëndësishme për sa i përket le të themi situatave në Shqipëri, siç ishte tërmeti i 26 nëntorit të 2 viteve më parë dhe pandemia, të cilat kanë krijuar indicie të pafundme korruptive në vendin tonë, dhe sot nuk kemi asnjë dosje të çuar deri në fund nga ky institucion që paguhet ashtu siç e thot zoti Vishaj me çmim shumë të lartë nga shqiptarët, por edhe nga taksa paguesit amerikan apo ata europian. Pra, institucionet drejtësisë sot, le themi, e kanë delegjitimuar veten ose nuk i kanë dhënë mundësi shqiptarëve të krijojnë besimin e durr. Ndaj, unë ngre pyetjen, e sa kohë do të duhet që ne të krijojmë besimin tek institucionet drejtësisë? Sa kohë do të duhet shqiptarëve që kanë mira dosje dhe që presin stok, le themi, në sjetarët e këtyre institucioneve dhe ne të krijojmë besimin? Sigurisht që ka absolutisht njerëz shumë të mirë që punojnë në institucionet drejtësisë, gjykatës dhe prokurorët të ndeshëm, por mos harrojmë që drejtësia mbi gjitha është perceptim, dhe perceptimi nëse krijohet pozitiv, ai do të jetë pozitiv që për gjithë kohës, dhe nëse është negativ që në fillim, unë kam dyshime të forta se ai do të ndryshojë ndonjëherë. Po. Zoti Visha, është një perceptim, por sigurisht i krijuar mbi bazën e një realiteti që në burg, të paktën këto 30 vitet e fundit përfundojnë ose fakirët, ose ata që nuk kanë asnjë mbrojtje, nuk ka përfunduar kur një zyrtar i lartë, i profilit të lartë. Edhe ndërkohë Adriatic Lalla deklaroi gjatë intervistës së djeshme që vendimi për të është marr jashtë sallës së gjyqit dhe është marr prej kohësh. A është Adriatic Lalla në këtë moment një viktimë e politikës e plaseve politike, apo është thjesht një person i cili është vënë para drejtësisë pikrisht për problemet që ka në rastin konkret me deklarimin e pasurisë? Do të shpytje për të dy. Atëre, unë mendoj që ne duhet të presim të qetë vendimin e gjykatës apelit të SPAK-ut, pasi ende Adriatic Lalla është i dyshuar, pavarësisht se shkallë e parë ka dhënë vendimin e saj, por ai ka statusin e të pandehurit që do të thotë i dyshuar, ndërsa formën e prerë dhe fjalën të dënuar ose deklaruar në fajtor do ta kemi vetëm në gjykatën e apelit. Pra, nuk mundem ne ta paragjykojmë pa u gjykuar ende në shkallën e dytë. Le ta presim qetë, por ajo që unë dua të them sot, të mjepet dhe rasti, është duke vazhduar dhe bisedën, është që vërtet SPAK-u nuk ka dhënë frutet e vete, sepse ja 2 vjetë që është krijuar, aty ka munguar byroja kombëtare e hetimit. E para, nuk ka byro kombëtare e hetimit të cilat të krijojë funksionimin procedurat të saj. Së dyti, ju e dini shumë që SPAK-u deri sot, pikrisht në 1 qershor, hyn në fuqi dy ndryshime shumë të rëndësishme për SPAK-u, siç është ndryshimet e kodit penal dhe kodit procedurës penale, por më në fund SPAK-u nuk do të merret me korrupsion pasiv ose aktiv në shumë qesharake, 5.000 lekë apo 50.000 lekë apo 500.000 lekë. Këto do kalojnë që sot kompetent të gjithë prokurorët e rrethëve, nëse ngjarja ndodhet në Sarandë, Gjirokastër ose Sarandë Gjirokastër. Sepse ju nuk arrin të kuptoni dot 15 prokuror janë. 15 prokuror do të merreshin me OFL-t, me sekuestrimin e një makine, me një hoteli, me grup strukturuar kriminal, me një organizatë kriminale, me një vrasje, korrupsion, pra ka ngarkesat të cilët ka pasur SPAK-u, ka qenë tesishe e madhe. Unë shpresoj, duke minimizuar çështën në daljen e ligjit sot, sot ju në fuqi data 1 qershor 2021, ju në fuqi ndryshimet e reja ku SPAK-u u zvogëluar kompetencat në lidhje me ato çështje më pak të rëndësishme, duke i dhënë prioritet të godasi jakat e bardha, duke i dhënë prioritet të godasi grupin e krimin e organizuar, çka ka një pritshmëri të madhe nga publiku. Ende në këto 2 vite nuk është plotësuar, po besoj këtë tutje me krimin e BKS, sepse janë gati krimi institucionit të kombëtarëve të hetim. Megjithatë, zoti Vishaj, edhe procesi i rekrutimit agjentëve në BKH është aktualisht i diskredituar dhe i cënuar, sidomos faza e dytë, dora e dytë e agjentëve. OFL 35 janë numëruar. Po, pra, po, nuk do. 35 janë numëruar, pritën në 25 të tjerë. Me kriteret të paqarta, në fakt, pak nga informacionet që unë kam nga njerëz që kanë aplikuar aty, dhe nga mënyra se si janë, edhe nga mënyra se si janë skualifikuar një pjesë syresh, megjithatë, më e bukur është që nuk ka asnjë vend ku të ankohen ata që kanë ankesa për skualifikimin. Nga ana tjetër, procesi dhe aksioni i famshëm i OFL-s,
qëlloj më kej se një aksion propagandistik, ishte një dështim ku gjysmës këtyre njerëzve i kemi këtyre pasurit dhe u kemi kërkuar dhe falje, po përmend vetëm një nga rastet ku pa nga sytë të gjithë dhe se si përfundoj një viktim në bodrumet e një komplekse dhe tani më ju kthye atyre zotrimve. Flavio, më duket pak pak paradoksale ajo që thoni kur për mos veprim nga ana tjetër e adresoni edhe zotin Lalla ti drejtohet kësaj drejtësie dhe po kjo drejtësi është po aq e kapur në mos më shumë se ajo e shkuar. Është pak paradoksale që Shqipëria pas jemi një vend paradoksal. Pasi Shqipëria në 2020 ose 2019 nuk ishte nevojë për krijimin e një akti normativ që më pas u kthye në ligj nga ana e Kuvendit të Shqipërisë në lidhje me OFL, pasi ne kishim ligjin antimafia dhe krijimi i akteve normativ me vendim të Këshillit të Ministrave e mbi ngarkoi me të panevojshëm për gjithë të gjykuar. Pra, ne kemi një parim në bisedën në drejtësi ku shumë çështje ishin gjykuar nga gjykata e shkallës më të lartë dhe na u desh një ripërsëritje nga forcat e policisë për të krijuar një akt normativ dhe për të mbi ngarkuar ose të skumuar spakun me hetim çështjes të panevojshme. Ndërkohë duke hequr nga arreti objektit të vepra penale për cilën spaku u krijua. Ju e keni parë shumë mirë sot nëse Adriatik Lalla thot më ka ardhur ambasadorja e Bashkimit Evropian në zyrë, sot ambasadorja amerikane nuk shkon më në zyrën e prokurorit përgjithshëm, po shkon në zyrën e pikërisht atij institucioni që ne kemi kthyer sy të gjithë, që është prokuroria e posaçme e SPAK-u, nga cila prishmëria është shumë e madhe, por deri në këto momente për shkak të ngarkesës, numri të kufizuar të prokurorëve sepse 13-14 veta janë, 14 për të mbajtur në përgjegjësi gati 1000 çështje, të cilat kanë hetim, mendoj që është një volum që nuk na sjell produktivitet. Mendoj që në të ardhmen, duke ulur kompetencat e çështjeve për të cilat mund të hetojnë apo gjykojnë prokuroritë e rrethëve të tjera, mendoj që fuqia e SPAK-u do të jetë aty ku është pritshmëria më e lartë. Flavio, nëse më lejon bëj vetëm një ndryhje shkurtër, pra unë nuk jam dakord me atë që thotë zoti Vishaj që SPAK-u ka pasur mbi ngarkesë. Okej, mund ta ketë pasur mbi ngarkesën, por nuk më duket se ka qenë mbi ngarkesë dosja për 1.5 milion eurosh e abuzimit me ndihmat ushqimore gjatë pandemisë. Nuk është mbingarkesë dosja e inceneratorëve, nuk ka qenë mbingarkesë dosja e Dibës edhe e krimeve zgjedhore në Durrës. Pra, janë disa çështje të cilat SPAK-u do duhet ishte më i qartë, qoftë në vendime, qoftë në veprime, sepse nuk na e ka lënë këtë mundësi që ne ta gjykojmë në bazë të vendimeve të cilat ne kemi pasur pritshmëri. Prandaj besoj që reforma në drejtësi ka pasur, le të themi, shumë çedime gjatë rrugës dhe këtë e kemi parë edhe nga raportet ndryshme ndërkombëtare, e kemi parë nga Komisioni i Venecias për çështjet ndryshme duke filluar që nga emërimet në gjykatën kushtetuese dhe deri te përplasjet ndryshme midis, le të themi, institucioneve të emërtesës, presidentit apo parlamentit e tjerë e tjerë. Pra janë këtu institucione drejtësie që do duhet ishin të pavarura nga politika, do duhet ta kishin krijuar vetë pavarësi në bazë të ligjit, por për shkak të njerëzve të cilët janë imëruar ndoshta në dy institucione kyçe, le të themi këto institucione sot janë në pikpyetje, pra pikërisht në KLG dhe në KLP. Këtu fillon ndoshta, le të themi, analiza që ne duhet bëjmë se sa vërtet këto institucione do të krijojnë besueshmëri të shqiptarët. Okej, Jul, edhe një pyetje të fundit, ndoshta atë që ja drejtova dhe zotit Vishaj, fillimisht komenti juaj për deklaratën e zotit Lalla që vendimi për të është marrë jashtë salës gjyqit. A është ai ose le të themi inkriminimi i tij pasojë përplasjeve politike? Po, zoti Lalla në fakt e tha këtë gjë që është pasojë për plasjeve politike. Unë thashë që më herët në fillim të emisionit që gjatë kohës zoti Lalla si kryeprokuror, duam apo nuk duam, ne pati disa lëvizje të rëndësishme në skenën politike shqiptare sepse parlamenti shqiptar u pastrua nga shumë elementë inkriminuar të cilët u bën morën mandatin dhe votbesimin e qytetarëve pavarësisht mënyrës se si. Gjithashtu pati disa goditje të zyrtarëve të lartë, kryetar bashkish, ministra, për të cilët u hapën hetime, u hapën procese penale, ndoshta nuk u çuan deri në fund. Kjo është
tjetër gjë. Pra, pati jo pak le themi ndikim pikërisht kjo luftë politike që u bë dhe që ishte një goditje në fakt për majorancën qeverisë në atë periudhë, pasi ju pastrua le themi një pjesë shumë e rëndësishme e njerëzve të cilët e sollën në pushtet në vitin 2013. Ndaj mendoj që në një farë mënyrë vendimi i Adriatic Lallës është edhe pasojë e të tilla veprimeve, por le të mos merrem me këtë pjesë sepse kjo është pjesë e të shkuarës tashmë. Ne na intereson se çfarë do të ndodhë në të ardhmen, se çfarë do të bëjnë institucionet e drejtësisë, do të kemi le të themi një rast lalla në të ardhmen, pra ku ambasadorët të huaj kanë një ndikim të paprecedent, domethënë në një institucion të pavarur për një pushtet të pavarur që është le të themi pushtet ekskluziv i qytetarëve shqiptarë dhe jo i ambasadorëve, pavarësisht investimit që bëhet për të ngritur këto institucione. Ky institucion duhet të jetë në shërbim të qytetarëve shqiptarë dhe jo të atyre të cilët janë partnerë dhe miqtë të Shqipërisë, por të në një farë mënyrë nuk janë. Ndoshta edhe po. Zoti Bishaj, një argument tuaj në përmbyllës për gjithçka pa mbrëmë dhe ndoshta ca surpriza që do të shohim ditën e vim. Që ne jemi mësuar me surpriza, që nga momenti për cilën ka filluar e tojë të ashtu që të peshë më madhë, po unë nuk mund të konsideroj peshë më madhë ishkërë për rëmë vërgjishëm, pasi për mua për aqë kohë, sa jenë detyrë mund të filloj një çështje penale dhe kjo do të ishe e qepë, dhe jo në basi lë detyrën, basi lë detyrën se vite më pasë ti fillon dhe fletë ose ndaj te fillon një procedim. Për mua, procedimi, arestimi, gjykimi duhet filloj në kohën dhe mënyrë e duhur. Një drejtësi e vonuar është një drejtësi e mohuar, nuk ka asnjë lloj vlerë për dësë. Problemin e dytë, ndryrjes së faktorit ndërkombëtar ose politikës shqiptare, tu duhet të ndalim, është një problem shumë serios. Ne duhet të ndajmë për gjithmonë pushtetin gjyqësor si nga politika e brendshme për dhe nga politika ndërkombëtare. Vetëm kështu mund fitoj Shqipëria. Ja, kuptoj. Faleminderit, zoti Fishaj. Faleminderit të dyve. Ju urojmë ditë të mbarë.